Besoj që Bigu i Albanisë më ma boni ftesë, edhe momenti që unë realizoj synimin drejtim vllavit tem, nuk ka problem edhe nëse qëndroj në 2 javë ose Po 3. edhe ne shkurt atë të Jo, s'ma urojmë keni dhënë gjithë mundësinë. mirat. S'ma keni dhënë mundësinë. Cilin do big. Por mu një Madje të zyre, urojmë edhe unë e vlerësoj sukseset, shumë. edhe do të të votojmë. Unë e vlerësoj shumë një zyre, e vlerësoj shumë, po unë s'm hi Ta gëzosh. për zyre. Unë s'm hi Ta për zyre. gëzosh. Faleminderit. Synimi jam ka qenë vllavi jam, historinë që nuk e kom tregu, të cilën ma Koni pak kohë të dashurve tuaj, sepse është edhe Pashkë. Pashkë të gëzuara, ju dua. Natën. Jo, nuk Po sikur ti të dalësh nga ajo ferma dhe të jetë gjithë Shqipëria me ty, çfarë sinjali është pastaj? Të shoh të prekur. Shumë. Pse? Po besoj që edhe ju e dini. Po Gresa mund t'iki more. A tha që mund t'iki në fund Tani në studio, darkës. Po të shikon. Si Gresa ti, nuk je Gresa. A, okej, a më ki qefti më përzi si biber. U, Arbona. Gres. Po. Çfarë të preku? Çfarë të preku kaq shumë? Dalja e tij, fakti që të dha mundësinë që What? ti Momentet më të bukura të Akilit në ferma VIP. Çfarë departamenti je? Jam dhitë dhe delet. Ti punit, a mund t'i hype? O zot, po iki të urinoj pak. Kam të rezim për në pa momentet më fani. Qika jam e pink! Qika jam e pink! Po bo këto sfidat na i bënin gjithmonë edhe Ndërkohë që shkojmë andej, Po thoni merrni atletet se kemi një sfidë. Atletet që i kam porosit? Si the mos a? Jam me këmishën e baletit dhe atletet i kam porosit të më sjellin. I kanë sjell? I ke patur në shtëpi apo duhet të të Jo, sillin do nga më jashtë? sillni një palë. Do të sillin nga jashtë? Agaj më tha do t'i sjell. Agaj, ka, ja ta pyesim Agajin, atletet e Mozës, duam të Ore, dim. ku janë këto tani atletet e në këtë orë. Mozës? Ë, prisja shumë më keq, urime, mund të ktheheni brenda. Ejani. Faleminderit. Ku? Te ku në shtëpi apo te arena? Albana, ku në shtëpi apo te arena? Mund të ktheheni në shtëpi, s'ka problem. Okej, super. Arbona, s'ka më bërë këto patonte se 37% buxhet. It's okay, se është full sponsor atë, që kështu. Ndërkohë që fermerët po kthehen në shtëpi, u përshtë nga rasti për të kujtuar televotim. Është Malbora Jonida, Jo, tu fol, edhe Malborën kam pasur situatë përpara kësaj. Po, në bë suflere asaj. Jo, e vërtetë. Bën mirë me mbyll gojën. Po jo, nuk e mbyll gojën. E po atë mos shkon me qajtë edhe me ua Po, të qava që ty, të qava që ty, të qava që ty. Publik i dashur, faleminderit për vëmendjen. Të gjithë ju që na keni ndjekur nga shtëpia, shumë faleminderit si gjithmonë për vëmendjen. Mori, shkon Arbanus Bluja? Të premten. Natën e mirë. Më pëlqeu ky prime. Po shumë pëlqeu prime. Po që ishte super duper. I liked it. Ju pëlqeu juve? Gjithsesi, ne do shihemi nesër me Big Brother, të premten me Fermo dhe të shtunën sërish me Big Brother për herë të fundit para finales madhe. Natën fermer.